Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka kërkuar Parlamentit të Kosovës që të ndryshojë një pjesë të ligjit që zgjat mandatin e dhomave të specializuara në kuadër të gjykatës së posaçme me Selina Hag, që trajton pretendimet për krime lufte dhe pas lufte në Kosovë. Sipas amandamentit të Kushtetutës së Kosovës mbi bazën të cilit është themeluar gjykata e posaçme, thuhet se mandati i dhomave të specializuara dhe zyrës së prokurorit të specializuar do zgjas në periudhën prej 5 vjetësh, përveç nëse lajmërimi për përfundimin e mandatit bëhet më herët. Por në ligjin për ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian, thuhet që mandati kësaj gjykate do të përfundojë atëherë kur Këshilli i Bashkimit Evropian do të njoftojë për një gjë të tillë institucionet e Kosovës. Prezidenti Thaçi përmes një video mesazhi brëmb tha se drejtësia është rruga e vetme e zbardhjes së pastërtisë së luftës së Kosovës për liri. Këtë bindje e kam edhe sot. Kur i kam kërkuar Kuvendit të Republikës së Kosovës që mandati dhomave të specializuara dhe zyrës së prokurorëve të specializuar do të zgjas deri kur njoftimi për fundimit të mandatit të bëhet nga Këshilli i Bashkimit Evropian në konsultim me qeverinë Republikës së Kosovës. Por njohësi çështjeve të drejtësisë Hadmiftaraj, një herësh pjesëmarrës në hartimin e ligjit për gjykatën e posaçme, thotë se kjo kërkesë e presidentit të vendit është e panevojshme, pasi që sipas tij mandati kësaj gjykate do të vazhdojë deri në përfundimin e të gjitha rasteve. Në të kundërtën, amandamenti kushtetues që është në fuqi nuk jep mandat, nuk jep të drejtë kuvendit apo qeverisë qoftë për të vazhduar mandatin apo për të ndërmarrë ndonjë mos tjetër që ndërlidhet me pengimin e punës së gjykatës. Në këtë drejtim, këtë është një iniciativë të panevojshme dhe që mund të ketë pasoja, po që mund të ketë reagime nga faktori ndërkombëtar në ditën e vazhdim. Ai thot se ndryshimet kushtetuese janë hartuar në atë mënyrë që çështja vazhdimit të mandatit të gjykatës të mos jetë pengë ndryshimeve politike të mëndshme në Kosovë. Edhe në kohën kur është hartuar amandamenti kushtetues, në kohën kur është miratuar ligji, është diskutuar për këtë çështje. Edhe në atë kohë, për të mos penguar punën e gjykatës dhe mos të pasur nevojë, qoftë nga kuventi, qoftë nga qeveria, për të mos pasur pasiguri juridike lidhur me mandatin e gjykatës speciale, nuk ka logjik dhe nuk mundet që kuventi i Kosovës çdo 5 vite ta vazhdoi mandatin e punës së saj. Mbi 200 ish pjesëtarë të ushtrisë qytetërore të Kosovës që janë marrë në pyetje që nga fillimi i vitit 2019 nga prokurorët e dhomave të specializuara, ndërsa më 24 qershor prokuroria publikoi njoftimin për ngritjen e akuzave ende të pakonfirmuara ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli, si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Zoti Miftaraj thot se gjykata posaçme tashmë ndodhet para afateve të fundit për të hudhur apo konfirmuar rastet e para të aktakuzave. Kështu që tani më kemi hyrë në kohën kritike besoj, kështu që nga kjo javë mund të pritet konfirmimi apo hudhja aktakuzave të para dhe me këtë edhe fillimi i shqyrtimeve kryesore. Hetimet, ngritja e gjykatës dhe tashmë paralajmërimi për ngritjen e aktakuzave është shoqëruar vazhdimisht me reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë kryera nga forcat serbe gjatë luftës së viteve 1988-1989 që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Më 22 dhjetor të vitit 2017, një grup deputetësh hodhi nismën për shfuqizimin e gjykatës së posaçme, duke sfiduar marrëdhëniet e Kosovës me aleatët e saj kryesor, që paralajmëruan për pasuja të rënda nëse ndodh shfuqizimi i saj. Më vonë, udhëhecit e institucioneve të Kosovës thanë se gjykata nuk do të shfuqizohet. Në fillim të këtij muaji, ndërkaq organizata e veteranëve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës dorëzuan një kërkesë për grupet parlamentare që të ndryshojnë ligjin për gjykatën e posaçme, duke siguruar, siç thuhet, një karakter gjithëpërfshirës të saj. Por sipas njohës të fushës së drejtësisë, një gjë e tillë është e parealizueshme. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheju, Prishtinë.